Lidhem tani drejt për drejt me konferencën ndërkombëtare me rastin e 30 vjetorit të krijimit të gjykatës kushtetuese të Shqipërisë, ku i pranishëm është kryeministri Rama, është e pranishme edhe ambasadorja e Shteteve të Bashkuara të Amerikës, zonja Juriki. The Constitutional Code of Albania attaches special importance to the relations with the Council of Europe, the European Court of Human Rights and the European Commission for Democracy through Law, Commission of Venice. It has managed, despite the constant dynamics and the variety of problems that have been presented before the court for resolution, the court enjoys a high level of trust both among citizens and state institutions, which has grown thanks to the dedicated work of judges and administrative staff. However, in spite of the many difficulties of different nature, the practice of this court, although modest in its first years, has managed to consolidate year after year. And this can be seen today, even in the current decision-making, which aims to preserve the continuity of constitutional jurisprudence, further developing it. This is also a requirement of the development and emancipation of society. Through its interpretation, the court makes it possible for the Constitution to be alive, adapting to the evolution of values and guaranteeing that new values receive constitutional protection. Just like the Constitution, the Constitutional Court is a living institution that evolves and develops in the face of new social challenges. The justice reform supported by the European Union and the United States of America was another milestone in the Constitutional Court's journey. While the reform bore its fruits in many directions, giving access to all citizens to have a constitutional judgment, the court had a period of stagnation until the minimum quorum of judges was met. However, the new judicial body, with volition, dedication, and professionalism, managed to examine the remaining cases for a duration of almost 3 years, some of which had high expectations and grave impact. The new constitutional provisions, among others, brought some changes in addition to the way of electing constitutional judges, 3 from the President of the Republic, 3 from the Parliament, and 3 from the Supreme Court. Although this change constitutes a very important expansion of the individual's access to the constitutional trial, it is also a challenge for the court, which must now face not only an increased volume of work, but also the need to develop its jurisprudence in terms of fundamental rights. Currently, the court has 8 members, the chairman, Vittore Tuscia, and members, Marcida Jaffarlardi, Fiona Papagiorgi, Elsa Tosca, Altin Binai, Sonila Beitia, Sander Betsy, and Ilir Tosca. The Constitutional Court has now, according to its strategic plan, defined its vision for the delivery of constitutional justice with high integrity and credibility from the public, guaranteeing the respect and protection of human dignity, rights and freedoms, as well as the rule of law, in the direction of achieving its mission, guaranteeing the supremacy of the Constitution and final interpretation of the Constitution. Fulfilling such vision remains the next challenge of the Constitutional Court, and in response to the fitting rhythm and dynamics of institutional development of the society, as well as to the rising demand of citizens, the court will perform with a full commitment of all staff, faithful to the Constitution, with high professionalism and integrity. Të nderuar, ftoj për fjalën e hapjes kryetaren e gjykatës kushtetuese të Republikës së Shqipërisë, zonjën Vittore Tuscia. Shkëlqesia juaj, President e Republikës, Zoti Bajram Begaj. Shkëlqesia juaj, Kryeministër, Zoti Edi Rama. Shkëlqesia ambasador. Të nderuar kryetar dhe gjyqtar të gjykatave kushtetuese, të nderuar përfaqësues të institucioneve të drejtësisë në vend, të nderuar të ftuar dhe pjesëmarrës, kam nderin t'ju mirëpres në përvjetorin e 30 të gjykatës kushtetuese të Shqipërisë. Duke ju falenderuar për pjesëmarrjen tuaj, shpreh mirënjohjen për të gjithë miqtë tanë, përfaqësues gjykatave kushtetuese që kanë nderuar me praninë e tyre në shtëpinë tonë të vogël, por që ka gjithmonë vend për miq të mirë. Falenderoj përzemërsisht ata që kanë mbështetur gjykatën që nga krijimi i saj, por dhe gjatë ringritjes së saj, si dhe bashkëpunëtorët dhe partnerët OSBM dhe Fondacionin Hanzaiden. Pa mbështetjen e të cilëve, do e kishim të vështirë organizimin e këtij aktiviteti.
jam e privilegjuar që kam mundësinë të çel punimet e kësaj konference që kremton një ditë të rëndësishme të historisë sonë. Në vitin 1992 filloi vendimtaria e gjykatës kushtetuese si një pjesë e rëndësishme jo vetëm për historinë institucionale, por edhe të shoqërisë shqiptare në tërësi, por gjatë periudhës tranzitore të zhvillimit, ndryshimit dhe sfidave e përpjekjeve për jetën e saj. Misioni i kontrollit të pushteteve themelore të shtetit, i respektimit të drejtave dhe lirive të qytetarëve dhe mbrojtjes të dinjitetit të njeriut, i cili kishte qenë objekt dhe instrument në duart e pushtetit, ju dha gjyqtarëve kushtetues një përgjegjësi historike tashmë në krimin e përvojës së parë të drejtësisë kushtetuese. 30 vjet janë një moshë e rëndësishme e kësaj gjykate, e cila u krijua sipas modelit kelzenian, që tashmë ishte zbatuar suksesshëm në vende të tjera me demokraci të konsoliduara, ku gjykatat kushtetuese kishin vënë themelet e drejtësisë kushtetuese. Edhe pse lindi dhe u rrit në një mjedis të polarizuar politikisht, me konflikte e tensione sociale të mbartura nga e shkuara e afërt, gjykata kushtetuese u kthye në mekanizmin më efektiv për garantimin dhe zbatimin e parimeve të shtetit të ri demokratik, që po synohej të ndërtohej me qëllim përcaktimin e identitetit të ri kushtetues. Ajo ka qenë jo vetëm promotore e shtetit të drejtës dhe besimit kushtetues në demokracinë e re, por dhe mbajtëse e vlerave të kushtetueshmërisë dhe të drejtave të njeriut në mjedisin e ri politik dhe ligjor. Por a ka qenë i lehtë ky rrugëtim? Si në çdo fushë që lëvrohet për herë të parë, edhe vendimtaria vendimarrëse e gjykatës kushtetuese është shoqëruar me vështirësi dhe është dashur kohë që ajo të kaloj etapat e konsolidimit si institucion. Megjithatë, në sajt të përpjekjeve të gjithë antarëve ndër vite, por dhe të strukturave ndihmëse, kjo gjykatë ka mundur të krijojë fizionomin e saj, të siguroj integritetin e pambashtim institucionale, të radhitet krahas gjykatave të tjera të vendeve që kontribojnë në përpjekje të përbashkëta me institucionet e tjera të shtetit tonë dhe shoqërisë shqiptare për integrimin e vendit në bashkësinë evropiane. Brenda juridiksionit kushtetues, gjykata ka krijuar dhe zhvilluar një jurisprudencë sa të ekuilibruar aq dhe të pasur, për shkak të çështjeve të natyrave të ndryshme, politike e sociale që ka shqyrtuar ndër vite.